Son logjik i asaj që kanë ndodhur gjatë vjeshtjes së këtij viti ku Bundestagu, pra parlamenti më i fuqishëm në Europë, ka vendosur disa kushte që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat. Dhe si pasojë e raportit ose BO direkt i cili ka delegjitimuar në formën e zgjedhjeve të 30 qershorit, pra betejë një vjeçare ose rrugtimi një vjeçar ka bërë të mundur gjykimin tim delegjitimimin e pushtetit Partisë Socialiste dhe ka bërë të mundur që si pasojë këtij delegjitimimi palët të kërkojnë të mirato një reformë zgjedhore vetëm në këtë mënyrë, pra jashtë parlamentit. Pra arriti diçka. Për ndërmjetin po. Pra, se do përdorim një sintagmë nga shkenca politike, do themi që më i fuqishmi, që është Zoti Rama, nuk mund ta përdor dot fuqinë e tij, sepse nuk e ka të drejtë fuqinë e tij. Pra, nuk e përdor dot parlamentin për të bërë reformë, sepse nuk është legjitim ky parlament. Pra kjo gjë është e qartë për gjithkënd, dhe veç kësaj, Partia Demokratike është e detyruar dhe duhet të ndodhë kështu patjetër nga Bundestagu dhe nga partnerët ndërkombëtar që të marrë pjesë në këtë tryezë reformës zgjedhore, e cila thash është vendimtare, pra është përbën një nga piketat e rëndësishme për të qenë pjesë ose për të marrë statusin e vendit kandidat. Kështu që e shoh, si më thënë, jo transformim të Partisë Demokratike, jo ndryshim të Partisë Demokratike, por vijim me mjete të tjera i për njëtës rrugë. Ajo rrugë e bojkotit, ajo rrugë e djegjes mandatit, ajo rrugë e mospjesëmarrjes në zgjedhje ka prodhuar në gjykimin tim, padyshim, rezultati është ky. Ndërkombëtarët, shqiptarët dhe ata që kanë në dorë çelësat e integrimit ton kanë thënë që Partia Socialiste nuk e ka qirësu Shqipërinë në atë mënyrë që të përmbush kushtet për të qenë në BE, zgjedhja janë manipuluar. Edhe këto të dyta që u bën pa opozitën, parlamenti në kushtet aktuale funksionon, por është jo legjitim. E me radhë, pra si më thon, gjithë kjo pjekje ka prodhuar këtë rezultat. Tashmë është koha që pas këtij delegjitimimi të bëjmë politikë. Në fund unë doja që politika të bëhej përditë Shqipëri, pra edhe gjatë vitit që kaloi të kishim politikë, mos kishim atë lloj betejë shumë të madhe jashtë parlamentit të opozitës, por doja që opozita të kishte gjetur mundësinë, pra qeveria të kishte qeverisë në atë mënyrë, dhe opozita kishte qeverisë vetë në atë mënyrë që të dyja palët bënin politikë brenda institucioneve. Çfarë thotë kjo? Do thotë që Partia Socialiste pranonte që ka i probleme zgjedhjeve 2017-s, që Partia Demokratike të mos detyrohej të shndërrojë një figurë në parlament për të mund të merrte rolin e saj si opozitë duke u ndjerë respektuar. Në fundit, çfarë është politika? Politika është përpjekje për të bërë më të mirë në mundshme brenda një realiteti caktuar, edhe tashmë më e mira mundësi që mund të bëjë Partia Demokratike krahas rrugtimit të saj, pra krahas përpjekjes tjetër jashtë parlamentit, është që të marrë pjesë në këtë trojezë. Kështu që për të kthyer pyetjen se fitoi apo humbi, më them absolutisht ka fituar, por kjo nuk është një fitore që ti e pushtetin, as një fitore që të largon nga pushteti, është një fitore në kuptimin politik fjalës, pra rrugtimi një vjeçar prodhon këtë stacion, dhe ky është stacion ku duhet ndalesh patjetër, nëse nuk do shkon në Partia Demokratike. Në gjykimin tim do ishte problem i madh për vendin, për Partinë Demokratike, por edhe për ndoshta për gjithë shqiptarët. Po u mendua që do të ishte problem për qeverinë kur filloi ky aksion. Në gjykimin tim ka qenë problem për qeverinë. Tani doli problem për vendin. Për mendimin tim, sikur se Zoti Rama në fakt ka përdorur një teori të tjerë politike. Pra Zoti Rama mund konsiderohet shpikës i teorie të re politike në botë. Ai thotë që ajo që bëri opozita nuk e dëmton qeverinë, por dëmton Shqipërinë, ka thënë Zoti Rama apo jo? Pra sipas Zotit Rama qeveria nuk kishte ndonjë problem, mjafton të ishte në rregull qeveria, le dëmtoj Shqipëria, dhe sipas kësaj qasje, kësaj teorie, ne patëm atë vit të tmerrshëm. Ai vit tmerrshëm çfarë prodhoi? Prodhoi thashë një delegjitimin e plot pushtetit të Zotit Rama. Pra gazeta Bild, përgjimet e zërit Amerikës, edhe gjithçka tjetër në këtë kontekst në zbulimit të manipulimit 2017-s, provoi që parlamenti është ilegjitim. Aq më tepër që parlamenti u mbush në atë mënyrë që u mbush, do u mbush me ata deputetë që u mbush, e delegjitimoi edhe më tepër. Aq më tepër që zgjedhjet e 30 qershorit e delegjitimon edhe më shumë, sepse edhe në kushtet të tilla si u bën ato zgjedhje, pra pa palë, pra me vetëm Partinë Socialiste, ato edhe ashtu u mbushën kutinë. Apo jo. Kemi raportin së BEO dihet që e delegjitimoi si proces. Kemi Bundestagun, ato kushtet e Bundestagut, ato 9 kushte, me thënë të drejtën, po sikur ti ai ti realizonte Adi Çarçani, edhe ai mund të futej në BE. Pra aq të egra janë. Ato janë kushte jo për një qeveri që aspron ty në BE, por janë kushte për një qeveri totalitare. Pra, kështu që në këtë kuptim, nuk mund të themi që u mendua të dëmtoj qeverinë dhe dëmtoj Shqipërinë. Jo, në kuptimin e legitimitetit, pushteti qeverisë është dëmtuar plotësisht nga veprimi opozitës. Po pra, po, pse pikërisht në kulm të delegjitimimit, po legitimohet tashmë. Jo, nuk për mua nuk ka asnjë legitimitet. Me një ulje dhe nuk dua të çka fare, bëri mirë apo keq se kjo është puna e Partisë Demokratike, po merr garanci Partia Demokratike
në këtë tryezë kjo është pyetja. Unë nuk e di çfarë bën Partia Demokratike. Unë di këtë gjë që Partia Demokratike po bën një gjë që duhet ta bëj, po bën politik. Pra, pasi ka bërë veprime, në gjykimin tim ekstreme politike brenda kuadrit demokratik të vendit, pra nuk është jo demokratike dika mandate. Nuk është jo demokratike mos pjesëmarrësia, janë demokratike, po janë akte ekstreme. Brenda normës demokratike, sepse situata u cilësua ekstreme nga ana opozitës. Është ekstreme, por është demokratike. Pra, pasi ka ndërmarrë veprime ekstreme, ka arritur një qëllim, çfarë? Ka delegitimuar plotësisht këtë pushtet. Nëse Partia Demokratike nuk do të ndërmarrë ato veprime, ky pushtet nuk do të ishte delegitimuar në shkallën që është delegitimuar sot. Pra, parlamenti do kishte një lloj legitimiteti, do njësi i tillë. Zgjedhjet lokale do bëheshin me pjesëmarrjen e opozitës, do manipuloheshin, do vjedhëshin, ato manipuluan dhe vollën edhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Pra do ishin në kushtet e një regjimi, në gjykimin tim, krejtësisht autokratik, të legitimuar në një farmase nga opozita. Sot kemi një regjim plotësisht autokratik, por të pa legitimuar nga opozita, edhe të njohur si jo legitim nga ndërkombëtarët dhe nga shqiptarët. Kështu që nuk mund të themi që nuk është dëmtuar. Shikoj, këto janë betejat vështira, betejat me autokracinë. Nuk janë betejat që fitohen për një muaj, për dy muaj, për një vit apo për gjysmë viti. Janë betejat kohë gjata, kërkojnë durim, kërkojnë nerva, kërkojnë përpjekje, kërkojnë edhe sakrificë. Domethënë, kështu që unë gjykoj që përpjeka me për të delegitimuar pushtetin Zotë Rama nuk është aq e thjeshtë. Zotron mediat, zotron ekonominë kombëtare, zotron policinë, shërbimin informativ, parlamentin, ekzekutivin, gjyqësorin, gjykatat e rëndësishme të vendit, gjykatat e mëdha nuk janë fare. Pra, në këto kushte, përballja nuk është e lehtë, nuk është një përballje e qeverisë belge me opozitën belge. Kështu që unë them që po ta shohim nga pikpamja e një analize, po themi të gjerë politike, kemi bëjmë një autokraci të delegitimuar në sytë shqiptarëve, në sytë ndërkombëtarëve, pa këto veprime të kishim një autokraci legjitime në farë mënyrë, sepse kemi regjime autokratike legjitime. Zoti Putin ka qeverisë legjitime dhe në sytë rusëve. Kështu që ne kemi shmangur këtë gjë. Zoti Zekli, a arriti opozita që të gjithën këtë të organizoj pra të nxjerrë jashtë parlamentit apo ka diçka pas kësaj? Unë kam idenë që të paktën sa të ka reformën zgjedhore, gjithçka ka dalë jashtë parlamentit. Të paktën në lidhje me këtë gjë. Do të ndiçka. Reforma zgjedhore bëhet me 35, pra me 6%. Në fakt Partia Socialiste nuk i ka pasur kurrë 6%. Ka pasur 73 ose 74 mandate. Ka dhe gjë tjetër. Ky parlament i sotëm, në këtë formë që është, padyshim është çesharake me radhë janë thënë nëse thënë këto gjëra, po për tek saj nuk përfaqëson vullnetin e 2017-s. Pra edhe sikur Partia Socialiste mos kishte vitur asnjë votë në 2017-n, pra edhe sikur ai rezultati ka dalë, ti ishte legjitim, ky parlament nuk është ai vullnet, apo jo. Pra shqiptarët nuk votuan për këta deputet që janë 2017-n. Për këtë duhet bëjmë dakord. Aq më tepër që shqiptarët nuk kanë votuar për 122 deputet, kanë votuar për 140 deputet. Po, qartë. Pra nga kjo pikpamje është, edhe unë nuk e kuptoj çka ka të vështirë për të thënë këtë gjë botërisht, të thonë që ky është parlament plotësisht jo legjitim, edhe nga kjo pikpamje. Kështu që reforma zgjedhore, e cila kërkon 35, nuk mund të bëhet kurrë në këtë parlament. Dhe kjo nuk ka diskutim. Madje çdo lloj ligji me shumicë të cilësuar, edhe KÇK që do të bëjë Zoti Rama, apo jo, nuk mund të bëhet nga ky parlament. Edhe sikur thash, të ishin votat e 2017-s krejtësisht legjitime, pra krejtësisht të drejta, pa manipulime. Unë besoj Partia Demokratike këtë gjë ka qartë, Partia Demokratike nuk mund ta pranojë kurrë që reforma zgjedhore të miraton në parlament. Zoti Rama mund të bëjë çfarë dojë. Ai numrat nga i pamja materiale ose nga i pamja numerike i ka. Unë e thash, mendimi politik, filozofia politike ka një, po themi, ka një argument bazik mbi legitimitetin e pushtetit. Më i forti nuk mund të jetë kurrë më i forti, në qoftë se forca, fuqia e tij nuk është e drejta. Edhe regjimet komuniste, regjimet fashiste përpiqeshin ta bënin popullin për vete. Edhe regjimet komuniste dhe regjimet fashiste përpiqeshin të bëheshin të pranueshme, përpiqeshin që ato institucione të kishin një farë mënyre formalisht legjitime. Pse? Sepse forca duhet të jetë padyshim edhe e drejta, dhe ai që e pason pasi forcën duhet të bindet në mënyrë të vullnetshme. Zoti Rama nuk ka këtë gjë. Pra, ka diçka që nuk e kanë, që se më thënë është edhe më i delegitimuar se sa një pushtet autokratik në një regjim ku di unë komunist apo fashist. Kështu që besoj që ka dalë plotësisht reforma zgjedhore nga parlamenti, edhe nuk ka dalë për dëshirë Zotit Rama. Jam i bindur që ka dalë për shkak të presionit ndërkombëtar. Zoti Rama ka të qartë që nuk mund të tolerohet më një mosmarrje e negociatave, sikur u tolerohej në kaluar ose sikur Zoti Rama bëri sikur e ia holli, sepse në fakt Maqedonia u tregua në mënyrë po themi ekselente, një vend i përgjegjshëm. Kryeministri njohu, ku di unë, shumë arsye për të dhënë ndërheqjen, pse nuk u hapën negociata, tutek ne, sikur s'ndodhte asgjë fare. Zoti Rama e di që nuk mund të vijë kështu, edhe hapi negociata kanë përmes këtyre lëshimeve. Partia Demokratike është detyruar, thashë, edhe e kanë nxjerrë, ky është sukses i madh, sepse
nxjerrja e reformës jashtë parlamentit, thash konfirmoi jo vetëm delegitimin, po konfirmo fuqinë e opozitës, sepse megjithëse më e dobët se Rama në numra, ama ka të drejtën dhe kur ke të drejtën me vete, fuqia është e drejta. Mirë, gjithsesi zgjedhjet e parakoshme nuk përjashtohen nga ana e opozitës, po kështu as qeveria kujdestare që pretendohet të krijohet, por duket se po ecet edhe ngadalë, sepse shumë shpejt mund vite koha e rregullt. A do të arrihet bëhet reforma zgjedhore brenda shkurtit apo fillimit marsit, siç thon? Me thënë drejtë, unë jam shumë skeptik. Unë besoj që zoti Rama do bëj gjithçka që mundet që edhe këtë reformë zgjedhore edhe këtë tryezë ta pengoj. Madje fakti që ai me këmbgulje dërgoi zotin gjykuarin aty tryezë, e dërgoi si provokim për mendimin tim, në mënyrë që opozita të mund të ku diun të thartohej, të ndjej keq, të shprehej, të ndoshta të largohej fare. Pra, sepse zoti Rama thënë nuk dëshiron që të kemi politikë në Shqipëri, sepse po të kemi politikë ai do të humb. Zoti Rama thënë është antipolitika. E dini çfarë është antipolitika? Antipolitika është ajo përpjekje që ti të imponosh të tjerëve me dhunë pikpamjen tënde, me dhunë interesin tënd. Edhe politika është e kundra e kësaj. Politika është që ti hyn në një negociat të përditshme për të mbrojtur interesin tënd, idenë tënde, pikpamjen tënde, për ta negociuar në funksion të kujt? Të një zgjidhje që ti vlet të gjithëve. Pra politika, në thelb kupton që ti je i kufizuar, nuk ke pushtet absolut, nuk mund të kesh dhe nuk duhet të kesh pushtet absolut. Ndërsa ande politika është thashë ajo tjetra, zoti Rama, në gjykimin tim, bart tipikisht antipolitikanin, antipolitikën, dhe ai do përpiqet që ta detyrojë opozitën të shfaqet si destruktive, sikur pengon, sikur largohet nga tryeza, sikur nuk do tryezën, sikur se ka thënë. Shikoj, akuzat i kanë ngritur zoti Rama ndaj opozitës, ku diun ka sabotuar, apo i kemi dim gjitha ka do me djegë Shqipërinë, do me Shqipërinë. Janë akuza që me cilat Enver Hoxha dënon të kundërshtarët. Pra i ka qenë litar. Ato akuza, kështu është akuzuar Mehmet Sheu, ku diun Bekir Balloku, Koçi Xhoxhe, për sabotator, ose aq më tepër nacionalistët, gjyqi, armiqtë të popullit. Pra zoti Rama këtë qasje ka, totalitare, antipolitike. Edhe unë them që ai do përpiqet me çdo kushtje e para ta detyrojë opozitën ose ta shmang, ta zvarris, ta tërhiq zvarr të reformë zgjedhore, më pas po me këtë lloj makinacioni do të tërhiq zvarr Shqipërinë në radhë me radhë në mënyrë që mos kemi zgjedhje parakoshme. Unë nuk e di sa do e han shqiptarët dhe ndërkombëtarët këtë, le të themi këtë kallop, po le ta quajmë kështu në terma popullore. Unë mendoj që zoti Rama sot është shumë i fuqishëm nga i pamë numerike, shumë i fuqishëm sa i takon kontrollit të institucioneve, por shumë i dobët, jashtëzakonisht i dobët për ballë shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve. Shikoni, ka diçka. Sa më i fortë jesh, në fakt, atëherë je edhe më i dobët. Të gjithë liderat autokrat, totalitar, që nga faraoni, ku diun Hitleri, Gaddafi, po doni, Saddam Husseini, kanë rënë në momentin që ju duket vetëm më të fortë. Edhe në gjykimin tim, zoti Rama sot kontrollon çdo institucion, kontrollon ekonominë kombëtare me radhë, por ama fakti që kjo fuqi nuk është e drejta, pra askush nuk beson që ky është në anën e drejtë dhe këto institucione nuk janë legjitime, ai është pikërisht shumë i dobët. Unë besoj që ambasadori amerikan që sapo ka ardhur, partnerët tanë ndërkombëtar në Europë me radhë dhe vetë shqiptarët dhe vetë, ku diun, le të themi inteligjenca e këtij vendi, apo jo, do bëjë të mundur që ai të tërhiqet, sikurse u tërhoi, sepse kjo puna e tryezës është një lloj tërheqje. Është mendimi im për këtë. Po, sa do të duket e zymt, unë them që e kam thënë edhe herë me këtë studio, brenda kësaj zymësie shumë të madhe ka dritë. Pra, çështja është a mundet në zgjedhje? A mund opozita në zgjedhje zotin Rama dhe nëse janë të vërteta gjithë ato skema që ka thonë opozita që përdoren nga kjo mazhorancë, një ndryshim i kodit zgjedhor jep garanci opozitës që ato skema s'përsëriten? Për të kodit zgjedhor, pastaj se ajo që përshkruhet është një gjë shumë tmerrshme dhe për të kodit zgjedhor, sikur në zgjedhjet e vitit 2017, zoti Rama të mos kishte blerë mandate, në gjykimin tim, nuk do ishte kryeministër. Kjo nuk diskutohet fare, nuk do merrte 71 mandate. Zoti Rama ka marr 48% të votave, edhe me blerjen e 2017-s. Sistemi jonë që kemi zgjedhor, pra sistemi profesional, rajonal, por edhe po tjetë kombëtar, nuk ka rëndësi, nuk prodhon kur, ja ta them të gjitha e mbyllim. Edhe pas sa flasim për sistemin. Sistemi profesional. Sistemi profesional për definicion, çfarë do qoftë, në Dutch rajonal, në Dutch profesional, nuk prodhon kur qeveritë i një partie. Unë personalisht kam bërë një kërkim, një research paper, kam parë sjelljen e sistemeve zgjedhore në 150 palë zgjedhje në 20 vende. Në vende jo të ngjashme, kam parë edhe Afrikën e Jugut, edhe Ganën, edhe Gjermaninë, edhe Belgjikën, edhe Maqedoninë, edhe Greqinë, pra vende demokratike, gjysmë demokratike dhe jo demokratike. Edhe në asnjë vend, sistemi zgjedhor proporcional nuk ka prodhuar qeveritë një partie.
Pra nga 150 palë zgjedhje. Ama ka dy parashtime. Makedonia e Gruevskit në vitin 2014 dhe Shqipëria e Zotit Rama në vitin 2017. Në Makedoni kemi sistem proporcional rajonal dhe Zoti Gruevski mori 61 mandate nga 120 mandate, pra mori mundësim të kryoj qeverinë i vetëm, edhe Zoti Rama mori 73 mandate, pra kryoj qeverinë i vetëm. Pse? Zoti Gruevski manipuloi dijet e grosisht zgjedhjet dhe Zoti Rama i manipuloi e grosisht zgjedhjet. Nga pamja, po themi e në shkencë politike ka një ligj quhet ligji dy vezhe. Pra, ligji dy vezhe nuk lejon që sistemi proporcional të prodhojë qeverinë një parti. Kështu që Zoti Rama po të bën zgjedhje të lira ndeshme, nuk mund të fitoj kur, kjo nuk diskutohet fare, edhe nuk do fitonte kur në 2017. Qeverinë një partie nuk ka. Shqipëria për herë të parë në këto 30 vite ka tani qeverinë një partie. Edhe Zoti Berisha në 91-shin, edhe 92-shin, edhe 96-shin, po sa 97-ën, 2001-shi, 2005-a me radhë ke patur gjithmonë qeveri koalicioni, kjo nuk diskutohet fare. Sigurisht ka patur mazhoranca që i lejonin mundësinë 91-shin, më falni 92-shin dhe 97-a, mazhoranca mbi 5% plus 1, por qeveri kaq të fuqishme. Apo me një parti vetëm sot. Po. Pra, tani me kim avon çështën e sistemit, unë mendoj kështu zoti Barroza, unë e di pikpamjen tuaj dhe më thon drejtë unë e pëlqej shumë që një grup njerëz në Shqipëri kanë marrë iniciativën për të ndërtuar sistemin, aq më tepër kanë kundërshtuar këtë çështën e listave të mbyllura. Mendimi im është ky që Shqipëria sot është një autokraci. Zgjedhjet Shqipëri sot kontrollohen nga një regjim që unë quaj neopatrimonialist. E quaj unë nuk jam askush, po studiuesit e politikës botërore e quajnë të tillë, që do të thotë burimet ekonomike publike dhe burimet e parasë së pistë apo të parasë së drogës, të krimit të organizuar, përdoren në zgjedhje në mënyrë ekstremisht të organizuar, duke krijuar një mekanizëm pa dron klient nga kryeministri deri tek njeriu më i thjeshtë në fshatin më të humbur të vendit. Unë kam qenë vetë fushatë dhe kam parë se si qendër votimi pas qendër votimi në mënyrë kirurgjikale ky mekanizëm në patrimonialist blen të zgjedhje. Në këto kushte sistemi nuk ka çfarë zgjedhje asgjë, sistemi zgjedhor. Pra, cili do sistem zgjedhor që përdoret, nuk mund të ndaloj këtë blerën e zgjedhjeve. Po, për të kësaj, po se kjo është parulla që po dëgjohet gjithmonë, që sistemi nuk e, se ti bini dakord me juve, që nëse kemi një regjim autokratik që ka ndërtuar këtë mekanizëm pervert korrupsioni për blerë zgjedhjeve, po atë me regjim autokratik nuk ulesh në tavolinë. Jo, do ulë i përballë. Jo, do ulë në regjimin e tavolinë. Shiko, ka diçka ne të bëjmë politikë. Janë ulur njerëzit me regjime autokratike, kemi ku diun rasti i Jeruzalemit, këtë Gomulit. Pyetja ime është, ky sistem që kemi, pyetja ime është kjo. Nuk është çështja e bisedimit. Lind pyetja pse lindi kjo dëshirë që të ndryshohet sistemi. Kjo dëshirë lindi nga që ka një gjë që nuk shkon, apo ka shumë. Unë personalisht nuk i mbroj listat e mbyllura. Nuk besoj që është konspiracë. Po them, mendimi im është ky që listat e mbyllura janë një gabim i trash, të së dëmendim tim. Edhe nuk mund të mbrojnë listat e mbyllura. Por ka diçka, në kushtet e sotme, të diskutosh për natyrën e sistemit, është e parakoshme. Megjithatë, po nëse do të diskutojmë, a diskutojmë. Mendimi im është ky. Sistemi më i mirë zgjedhor, sistemi më i mirë zgjedhor, nuk është sistemi proporcional kombëtar me listat hapura. Nuk ka asnjë, po themi, studios botëror të politikës, as i shkencëtar të politikës, dhe as i mendimtar të politikës që të thojë që ky është sistemi më i mirë zgjedhor. Ka një grup autorë që kanë bërë një libër të famshëm, The Best of Both Worlds, që thotë se sistemi më i mirë zgjedhor është sistemi mikste. Pra, sepse sistemi mikst lidh drejt për drejt votuesin me deputetin. Pra, kemi disa zona majoritare, ai që kemi patur ne, edhe në tjetra, sistemi mikst bën të mundur që padrejtësia që krijohet, 1 milion e gjysmë njerëz votojnë gjithsej zoti Zeki. Po në këtë vend, pse duhet të ndahemi ne me zonat tani? Jo, duhet ndahemi sepse ato janë njerëz që do shkruajnë ligje, sepse ndryshon ai ligji që do shkruaj nga Kuksi, sepse ka nevojë, ka nevojë që njerëzit të kenë në mënyrë të drejtë për drejtë një procesus konkret në parlament. Po këto kanë të fortin e zonës. Ima pse fortin e zonës? Fortin e zonës mund ta kenë çdo sistem atë. Thashë dherë, nëse jemi në autokraci ku krimi bën ligjin, është e koti të flasim, do jetë padyshim krimi në parlament. Ne themi teorikisht tani, cili sistemi mirë? Sistemi mirë është sistemi mikst. Edhe nuk e them unë. Sistemi mikst bën këtë gjë pra. Bën të mundur që çdo zonë, çdo grup njerëzish të profesohet me një deputet konkret. Pra kemi disa zona majoritare. Pse partitë kryesore? Po, okay, është çështje e hapur thoni ju. Nëse do ndryshohet ka mundësi të ndryshme si të ndryshohet. Nëse do sistemi më të mirë, do shkojmë tek sistemi mikst. Pse partitë kryesore nuk duan të diskutojnë çështjen e sistemit, sepse kjo kërkesa vjen dhe për këtë që jam dakord unë që ka një regjim autokratik dhe pa urrëzuar ky kod që flasim.
Po ndoshta njerëzit, një pjesë e njerëzve nuk janë më të kënaqur, do thonë do heqim një autokrat dhe do vihet tjetri, sepse kjo na ka ndodhur ne tani. E disa ndos e din mendoj unë paktën. Unë mendoj që Partia Socialiste edhe edhe Partia Demokratike. Po rrin te Partia Socialiste, pastaj shkon te Partia Demokratike. Partia Socialiste ka rahat me këtë sistemi. Zoti Rama nuk do andralla. Partia Demokratike ka një droj, çfarë droje ka? Që po të bëhet sistemi profesional kombëtar, apo jo? Do jetë më e mundur që të fortë të fusin dorën. Pse? Sot për të bërë një deputet duan rreth 9 deri 11000 vota, varet nga qarku, apo jo. Më të bësh deputet. Nesër, dikush i fort X-i, nëse sot i duan 10000 vota në Tiranë ose 10000 vota në Vlorë për të bërë deputet, nesër i duan 10000 vota në gjithë Shqipërinë aty. Dhe ai ka shumë kollaj që të punsoj 12 agjent, po themi 12 njerëz, 12 fort, për të marrë nga 900 vota, 900 vota në Gjirokastër, 900 vota në Korçë, 900 vota në Shkodër dhe 900 vota në Tiranë, që të bëhet deputet. Pra, mundësia që kriminalët të penetrojnë, të futen në parlament është shumë më e madhe me sistemin proporcional kombëtar. Pra e thash, është më kollaj të ndesh 10000 vota në gjithë Shqipërinë, sesa 10000 vota në qark. Dhe Partia Demokratike druhet shumë sa gjëje. Besoj unë. Gjithashtu tjetra, sistemi proporcional kombëtar me listat hapura ka dhe gjë tjetër. Njerëzit që dalin televizor, themi puna ime, puna jote, zonja Tufa, kanë më shumë mundësi të marrin vota. Pra, ndërkohë që këta nuk mund të jenë më të mirë, apo jo. Pra nuk mund të jenë profesorë më të mirë politik të zgjedhësve. Edhe kjo është i problem, pra. Që e di partia në rastin tjetër, cilët janë më të mirë. Po shiko, ne e dim që në vendin si ne, televizioni është vendi ku bëhet politika. Nuk ka se ne kemi politik direkte ku shkojnë njerëzit në zonë, garojnë, matën, debatohet, apo diun. Bilat televizionet në Shqipëri, debati televizion në Shqipëri në herë është debat, është një zhurmë vërtet ku thjesht dalin televizorët dhe nuk kuptohet çfarë thuhet. Pra, mundësia që njerëzit dalin në televizion, të hyjnë në parlament, thjesht vetëm pse dalin televizion është më e madhe apo jo. Bijem dakord për këtë gjë. Tjetra, çfarë droje ka Partia Demokratike, besoj unë? Ka droje faktin që duke qenë personal kombëtar, apo jo, angazhimi i deputetit do të jetë shumë i vogël, sepse ju për shkak ose unë mund garoni në Tiranë, ose zonja tua mund garoni në Korçë. E ka të pamundur të bëj fushat në Shkodër, e ka të pamundur të bëj fushat në Vlorë, e ka të pamundur të bëj fushat në Tiranë, ndërkohë që votat e saj do të jenë vota kombëtare, pra do marr vota në gjithë Shqipërinë. Pra atëherë, si më thon, impenjimi është më i vogël, ti nuk ke mundësi praktike, domethënë. Kështu që sistemi proporcional kombëtar i ka këto lloj defektesh. Edhe besoj që Partia Demokratike nuk i hyn kësaj lloje andralle, për shkak sepse mund të ndihet e ekspozuar nga këto lloj defektesh të sistemit. Unë nuk them që ky është sistem i keq. Në princip, ka vende që e kanë. Sigurisht që ka shumë pak vende që e kanë. Proporcionali kombëtar gjendet në shumë pak vende të botës. Po, po themi 5% e vendet botës që kanë sistem proporcional, kanë proporcional kombëtar të hapur. E përfundojmë se kemi vërejtje nga regjia për kalim të kohës. Po, fjalim pra, do të them që çështja e parë është që nuk e zgjidh sistemi, çështja e dytë është që edhe po ta zgjidh sistemi, nuk është sistemi më i mirë sistemi proporcional kombëtar. Kjo. Faleminderit zoti Zeki. Faleminderit juve. Shkojmë në publicitet tani. Me Sport News me Enxhi Bibën, shikim të këndshëm.